Që kënga ka një pasuri më të madhe se sa që duket në këtë pjesë të refrenit, me siguri do të ketë dhe pjesën fort, po I kthehem prap vllait madh dhe vllait vogël. Ti ke fituar edhe një çmim të parë kur ke qenë I vogël. Vllai madh ka fituar çmimin e parë kur ka qenë I vogël? Ka marrë çmimin e parë. Ku e ka I vogël, tek Bilbilat e vegjël. Do të shkoj pastaj ke fituar ti. Mbrapa, po. Do të dy e keni marrë. Po. Atëre ka qenë dhe I më I vogël. Po. Kurse ai duke u rrit, duke ra, ti duke u rrit e duke e kalu. Duhet ta ngacmoj vllajën e madh se më pëlqen shumë kur vëllezërit dhe unë vllai madh vetë dhe më pëlqen shumë kur vllai madh ngacmohet për shkak të diçkaje që bën vllai vogël. Mu më ngacmonin kur isha në basketboll bashkë me vllajin, sepse ai kërcente më shumë se unë. Lart edhe ishte më fleksibël, nuk isha më rigid, po themi. Dhe më ngacmonin këta shokët e tjerë. Nuk ishte një ndjesi shumë e këndshme, por me kalimin e kohës, sa herë më kujtoja pastaj më bën të përqesh. Ndërkohë, Nikolas, ti ke vlla, ke motër apo je? Kam një motër që është 3 vjet më vogël. Më vogël. Ti jeton në Amerikë aktualisht? Po, në Brooklyn, New York. Dhe shkon e vjen në Shqipëri? Po, kam ardhur disa herë në 2019, 2015, 2019, 2023 dhe kam ardhur dhe tani tetor edhe tani për Albania's Got Talent. Ke ardhur për Albania's Got Talent. Tani ti ke një zanat. Po që një zanat, po së zanat është një talent që quhet ventriloquizëm. Që lidhet me diafragma. Dhe ti flet pa fol. Pa lëvizur buzë, po. Flet pa fol, po. Po. Ti qesh, dhe ndërkohë ti duke fol. Po. Dhe në fakt që ta dish ti, deri kur u shfaq personazhi jot, kandidatura për ta hap vitin ishte Noizi. Doja të aftoja Noizi, se kam ftuar si herë këtu, e kam mik. Dhe Noizi më tha, shikose, ka diçka akoma më tërheqëse për ta hap vitin si duhet. Edhe është I çuni I vogël që do ta bisi. Kështu që të hapi rrugën Noizit. Po, e takova dhe me dha shumë këshilla dhe ishte një person fantastik. Ai është bërë fantastik se si dëgjon këshillat as njeriu, kështu që ti me rezervë këshillat. Mund të demonstrosh tash ti si është kjo, mund të më shohësh mu duke qesh dhe të flasësh? Po, të ishte kënaqësi, po kam marrë edhe kukullën me vete. Krisa, je gati? Po, jam gati. Okej, një sekondë, se kam mbyllur edhe valixhen, por rëndësi ka që me dëgjosh mirë. Po, aty jeton. S'ka ble shtëpi akoma, po ndoshta do blej një shtëpi në Shqipëri. Por rëndësi ka që do me dëgjosh. Do ta nxjerrësh nga valixha apo do ta marrësh aty? Po, para se të bësh gjë, para se ta nxjerr, duhet që dëgjohem mirë me mikrofonin. Test 1 2 3. Vjesëri pak me vonesë, po. 1 2 3. Kjo është një teknikë ventriloquizmi. Tani Chris, je gati? Po. Okej. Me kujdes, se ta stajnë të temë. Që kemi, si je, zoti kryeministër, si e ke kaluar mirë? Po ku je ma Chris për më fërë? Isha në valigje, u nërzit ata këto dëgjotha që të thlisni dhe thash të rrijë rrugët dhe pastaj të dalë. Po Nikolasin e ke shokë? Po, e kam shokë edhe në lodhë në një herë, sepse në thot Chris, do të praktikojnë ato, jo, unë I them Nikolas në lera, du të rinë edhe ligje, nuk du të praktikojnë, por që ti doj kjo ventriloquizim. Po e ke shokë apo e ke vlla? Ndaj herë zili, ndaj herë I kam shokë, por e kam kolegë. Kolegë? Po, sepse është ventriloquist edhe Nikolas, kryeministri ka qenë ventriloquist para teje. Çfarë?
Të gjitha të kukulla që kanë në parlament. Çka ke do? Mirë? Mirë, apo të shoh ty dhe po habitem. Faleminderit. Edhe unë. A i gjatë? Ka të slujt tortier? Jo, basketball. Basketball. Shumë mirë. Unë gjatë basketballit, se kam flokë të kuqe. Po. Syze janë këto? Po. A ti thesh? A do syzet? Tash që jeni në syze ju. Edhe aty ke televizorin në syze. Tash ti marrë dhe unë ti dhej. Kujdense se ta staj në nxirr syt. Mirë janë? Të shumë mirë tani. Kur e ke taku Chrisin? Chrisi ka që dhuruar nga një ventriloquist anglez që ka marrë pjesë në Britain's Got Talent në 2013, ka që finalist, dhe ai pa videot e mia në YouTube. Videon që pa ishte performancat e Ventriloquist Convention, ku mbledhen gjithë ventriloquistët nga gjithë bota dhe bëhet një herë në vit, dhe vit për vit. Dhe në 2019 mora pjesë dhe fitova vendin e parë tek kompeticioni juniores. Dhe ai pa videon dhe tha dua të bëj një dhuratë. Dhe me nisi kukullën dhe kur pash, unë merë dhe kukullën me 23 dhjetore dhe ishe si një dhuratë të Krishtlindje, prandaj ja vëra emrin Chris. Ka se të rënua, ishe tak e trishtuar, se të se pash dhe ventriloquistin tim nuk të tëlqel, to që ati dojnë, nuk e ndrojnë mo. Po të që kishe emrin para se ta jemi Chris? Ko e maj unë tani? Po, flisi anglisht atëherë, tani të shqipt. I speak English, I still do. Do you? You still do? Yeah, what do you do for a living? Amazing. Huh? What do you do for a living? I just Take your time. I get to that the hour. yeah, I just what to tell? Many things. Yeah, I understand. Many things. You understand? Yeah, a little bit. Are you sure? Yeah, Paco. You know this guy? Yeah, he's amazing. Yeah. When you met him today? Yeah, we sang a song together. Kënduan një këngë, këngën e tij. I teach him my song. E këndo? You did well. Këndove këngën e tij? Po na këndo pa këngën e tij? E manen ti? Pa këndove ti, nuk e këndova unë. Po e kënduam bashkë. Ti në të tha. Ja si. Ta di se na. Ti të tret. Të pjesë t'jam. Faleminderit. Ati heq të syset se të shojnë pak që ati doj tani. Ti loj këtu unë se tani në mërzitën të syset të në gjitha të syset. Alice, që ta lejmë pushoj pak Chrisin, Nikolasin, kur ke fillu ta ndjesh që muzika, kënga ishte rruga jote? Se gjithë fëmijët këndojnë, përgjithsisht Po. edhe i vogël nuk është se kam qenë zoti me këndu, po. Përgjithsisht fëmijët këndojnë apo jo. Po ti kur e ndjeve që ishte rruga jote dhe çfarë roli ka pas familja në këtë pjesë? Që t'jem kompleti sinqert, kur unë e kam kuptu taman se kjo është rruga jem, ose ajo gjoja që unë realisht e du dhe nuk mund të rri pote adrenalinin që unë kërkoj prej saj, adrenalinin mod bukur në botë e quj, ka kënë në X-Factor. Ai ka kënë konfirmimi që mund të quj që mu më dha jo konfidenca që unë ta vazhdoj si gjo komplet seriozisht edhe ti dedikoj jetë. X-Factorin, fitove. E fitove dhe X-Factorin. Por për te fitores, ishte siguria në skenë. Kjo ishte ajo fitoria ma madhe që unë dosha për me kalu, sepse unë isha shumë i ndrojtur. Kisha shumë problem për me knu për para një personi, kisha dridhesha. Edhe ti ishte pjesa që unë ndrova lkurë kompleta dhe thash, shqyqyr më ardhi momenti që unë të bëj atë gjë që unë dashuroj, pa frikë. Edhe këtë që i fitore për X-Factorit.